Tashmë në prag të sezonës kur mërgjimtarët jam mësuen Kosovës, shtohen edhe kërkesa drejtuar administratës lokale. Me qëllim për ta lehtësuar qasjen e qytetarëve, Komuna e Ferizajt ka mësuar thirrje pa pagesë në një numër i cili do të shërbejë për nevojat të qytetarëve. Ky numër është në shërbim të qytetarëve të Komunës e Ferizajt, përpas shërbimeve që mund t'i marrin nga ora 8 dhe 16 orarit zyrtar, normalisht edhe pas orarit zyrtar, qytetarët mund të thirrin në këtë numër. Dhe normalisht të marrin çdo shërbim apo informat që kanë për qytetin e Ferizajt, por normalisht të përhodhë dhe peringat e tyre. Ky numër jo vetëm për muajt e verës, por do të jetë funksional deri në fund të vitit. Ky numër do të jetë aktiv jo vetëm gjatë muajve të verës, mirë, por do të jetë aktiv gjatë tonë vitit, normalisht deri sa të ketë nevojë për qytetarët e komunës së Ferizajt. Thash tani herë edhe fakti tjetër që tash më rritet të numri qytetarëve të Ferizajt sepse numri i bashkëdhëtarëve është i madh komunën e Ferizajt. Ju e dini që komuna e Ferizajt vazhdueshëm ka marrë vendim edhe për rritjen e orarit shtesë qoftë gjatë ditëve të punës, qoftë edhe gjatë ditëve të vikendit. Dhe normalisht ky aktivitet në këtë rast për thirrjet pa pagesë është në kuadër të këtij angazhimi që ka komuna e Ferizajt gjatë tonë vitit.